Kafja e ëndrrave bëhet realitet. Hetem Ramadani, kam zbuluar eliksirin e përjetësisë. Një apartament klasik i riinterpretuar. Golat e Eva Muratit. Samiti që u solli shqiptarëve paqen. Lëreni shpirtin të fluturojë. Maska bukurie, e di që mund ta bësh vetë. Avignon, kryeqyteti i verës dhe kulinarisë. Receta të stinës nga Linda Fishta. Jeto bukur, jeto me Living. Ofertë te Miss Mobile në qoftë se do të porosisni një kuzhinë të kompletuar dhe një tavolinë ngrënie me karrige, do të merrni një televizor plasma dhuratë. Ky është Miss Mobile, ku gjithçka je vlerë. Pizzeri Bella Napoli, pica e vërtetë italiane, Bella Napoli, vjen si risi në qytetin tonë. Tashmë një pizzeri në shije, gusto, cilësia e vërtetë e pizzës italiane. Aty ku ofrohen produkte me cilësi. Shërbim i kulturuar, mjedis i këndshëm dhe çmim optimal. Pizzeri Bella Napoli. Jeni të mirëpritur në ambientet tona. Organizojmë edhe festa, evente dhe ditëlindje. Ofrojmë shërbimi taksi në zyrat dhe familjet tuaja. Eja dhe provo, shijo dhe vlerëso. Na kontaktoni 069 47 67 444. Adresa: Lagja 8 Shkurti, 50 metra në të djathtë nga kthesa e TC-s, rruga Skënderbej, Pizzeri Bella Napoli. Parukeri dhe qendër estetike Emocioni Beauty Center. Më e reja në qytetin e Fierit, me një staf me eksperiencë mbi 15 vjeçare në këtë fushë, fituar në një ndër shkollat më të mira në Greqi. Emocioni Beauty Center ju plotëson të gjitha kërkesat tuaja në fushën e parukerisë dhe estetikës, si krehje, prerje, lyerje, extension, stilim floku, stilim nusesh, si dhe trajtime për flok, make-up, manikyr dhe pedikyr, masazh, depilime, si dhe një sërë shërbimesh të tjera. Na vizitoni në mjediset tona në adresën Rruga Skënderbeu numri 3, kati i dytë pranë tabelës së ETC-s Fier. Celular 069 68 33 111. Gjithashtu mund të na vizitoni edhe në faqet tona në Facebook dhe Instagram Emocioni Beauty Center. Ju mirëpresim!